Përshëndetje djem Red Line këtu dhe mirë se vini djem edhe me një episod. Ok djem, sot janë rikthy prapë Minecraft edhe këtu jam me Gluoxin. Përshëndetje Gluox. Përshëndetje Red Line. Ok djem, veç dashë më thonë se për para se të filloj video dashë më thonë me shku me abo subscribe Gluoxit. Një kam e njës një youtuber i ri djem, kam e bo një youtuber me Minecraft Shqip djem. Kështu që djem, shkoni pa unë përkohë, boni një subscribe edhe këtheni përsëri këtu. Ok djem, mos arroni me bo subscribe edhe broskis djem, një shok tjetër djem që bon YouTube. Që që djem, shkoni djem e bo subscribe me i dhoni për krahe djem për meje. Që që djem, shkoni me bo subscribe, të dy linqet të kanaleve të dyve i keni në description ose klikoni këtu tek kjo djem, tek ekrani. Ok djem, shikemi të video. Po edhe që ta është djem, kena me njës direkt me një survival. Në qofë se nuk petini djem se ku është Gluoxi. Gluoxi është një youtuber ri. Edhe që ta është ka me njës direkt djem e bo video e kësisene. Përshëndetje djem. Po edhe që ta është Gluoxi, me thonë drejten, nuk ka lujt asnjerë. Asnjerë nuk e lujt apo jo? Jo, nuk kam lujt, është era parë sonde. Po është era parë edhe që ta është kena me mësu mund direkt Gluoxin që ku është. Hajde që ta është pikës pari sa qatë duhet me boti është me marë dru. Hajde që ta është merë dru. Fret, veç kape një blok, ashtu. Do shkojnë këne, jo nga kjo anë tjetër. Okej. Okay. Tani, kur merë dru mund ish me bo crafting dhe kësisenesh, kështu që djem... kam e kalzu një ka një, sepse është një letar të për i, dhe po ashtu kam e bo... po, edhe që ta është djem, ky kam e njës direkt YouTube. Po, duat të bëj dhe channelin tim. Po, kam me pas një kanal djem edhe mos arroni me abo para se filloj video djem, besoj se e keni parë se duni me shku me linkun edhe me abo subscribe të na me njëherë. Edhe kena me bo plot seria djem, shpresojmë jena këtu me një bot që nuk ja kam i den se ku jena këtu apo shek Gluox qar bote e tepër e çuditshme. Ok djem, po ashtu edhe kena edhe Blun që këtu, përshëndetje Blue Lightning. Shkemi djema. Po, mas një kohë tepër të gatë është këtu edhe Blue Lightning. Por Blue Lightning që tash jam pak i zënë dhe shpresoj se shpejti të fillojmë YouTube video. Po, mendon edhe Blue jam e fillu përsëri. Po ka arstu vetëm për me kallëzumë se qa duna me bo Gluoxi, sepse Gluoxi nuk ja ka i den se qa po bon. A Gluox, a peshe që është kjo? Është një ujk. Është derë, është derë. Vrite. Okej. Okay. Mytë se nëse çeshë duhet me jena me boksa dhe me boksa nuk bëjmë shumë dëm. Domethënë, nëse mysim çit, do na japi ushqim, kështu që hajde më derr këtu. YouTube për survival. Çyre, po, na duhet për mbijetim. Çyre, çe, çtash merrim mishët edhe mundesh me hunger edhe që si, po mundesh edhe me hunger edhe me të pjekme. Çyre, çyre, hajde Gluox, çyre, çto këtu, çto senë çik këtu janë te për të mira, apo do, okay, X e kam hunger vet, sepse po mohat në mu. Hajde që tash qa duna me bo pik spa. Ok që tash direk kena me nisë, qa kena me bo blu? Një shpi të me bo. Po duna me bo një shpi këtu me Gluoxin. Se shpejt të po edhe nat. Po. Hej Gluox, kuje, kuje? Ja këtu, shok një dhele. Oh, uvdire, uvdire që tash. Nuk i di se ku ke shku që tash. Po hajde duna me ardhë të muve, bëne një teleport. Ok, hajde sa edhe me erdhe me teleport. Ok, që ta është hajde, hajde këne, ej. Po shi prap në do të më dirit më ki, u blu. Ka me mytë. Dash të me emsu, po që ky është zorë me emsu. Një dele e bat, një dele e zes plus edhe një lopa të to është. Ok, ka një crafting table, qit me qit Gluox, Gluox. Me qit crafting table, unë kam me të bo ty një sword, një spat, ok. Ka me të bo një spat vetën që ty, ose ndërtoj vetë, se mund ish me bo vetë. Po, me e? Do me thënë e edhe shtypen tana. Po ato? Po mos. Okej, okay. Kam e mytun sepse deri sa ta kap Gluoxi. Do me thënë kena me mësu djem avash avash sepse për e parë është. Që unë kam e ta bone, që Gluox, Gluox, heke që, merë se në lodhe. Okej. Okay. Ande kishe një lop. Okej, okay, shtash duna me bo jove që si, po kam e bo edhe një spat që të mare ma shpet që për ty Gluox, sepse ty... Do edhe një pikex. Po edhe një pikex, po për momentin kena me bo vetëm dru. Vetëm me bë një shi. Që tash e ke pikexin, që tash e ke në fakt spaten. Që tash mund ish ma shpejt me bo, që som... që si. Wow, sa shpejt. Po, te për shpejt. Okej, okay, djem, nuk e di juve djem, po kam e njës YouTube-it Gluoxi, edhe nuk e di se tysh kam e ishku, kam e konë nubi i Minecraft-it. Nubi i Minecraft-it. Okej. Okay. Mesoj t'jo mësoj sa më shpejt. Po, kena me më mësu bashkë, së bashku, kena me mësu djem, edhe ju djem... Djema do të bëni një shklipa tjetër. Po,
pa tjetër duhet di shpi. Te për idea mirë blu. Hej, qëta është kam plot ushqim unë me thonë drejten. Hajde myti myti pravo. Që e morri dore në lëhës. Okej, qëta është duhet me bo është me pa. Hajde knej gloks, mos vdire mi pasaj do t'a bësh t'i deport. Knej pas nuk e di blu. Tu pas ka edhe rër mund bëni edhe gjame. Po edhe për gjama s'është problem, po nëjse, më i kulop. Merë edhe qatë crafting table, merë atë crafting table. Po, merë, edhe bën e teleport të une. Okej, okay. Kam e mytë një qitë lopën që këtu. Vetë shenjën është e për nartë. Gloks që ta që duna me bo është me bo një shpidjem, sepse pikës parë djem në epizodin e parë të survivali, duhet me bo një shpi... edhe pasaj po, me minu pak po edhe me mine po me diamond edhe kësi senësh po për momentin se besoj se kena me gjet sepse kam e konë te për problem. Okej, okay, kujet që tash, kujet hajde gloks tash, hajde pas me ma e rëzik që është kri sa her që të vdirish, thjesht shtypet tipi edhe kena nuk vetëm që tash duna me shku, okej, okay, duhet me angru shqim pa tjetër. Hajde, që adon ushtim, a ke ushtim, që haqësi, sepse mishi i papjekën së shqimë. Mund të në mojsh me mishi i papjekën. Mund ishme dek, blot. Që kanë të shqishme këta. Pa, që e mila njënën, okej. Okay. Mund ishe edhe me email. Pa shumë? Po. Po, hajde njërë, do shohim një se... Ku dhe të bëshim ferm? Do shohim se ku dhune me bëshpin, po, një vend te për të mirë dhe nga duhet për me bëshpin. Një pami malore. Po. Oh, po çka janë këto? Hajde, janë gur. Mm. Hajde këte nga kjo ana, nuk e di edhe une me thonë drejtëm... Loxa, upe? Një bot të për të quditshme. Upe, hëllati, për para është shumë mirë të bëshpin. Atje? Nuk e di pa shë zëtë. Mendoj unë se atje nuk do të kesh shumë... Na shta edhe mi, na shta edhe jo, mirë, po... Do të qyri mirë nga kjo anë këne. Oke, këto këpurdat, nuk e di atje pëshin në shtim të. Apo nuk tja këshin në shtim. Do të me i pjekë dhe që si i kom arru krejt djem, sepse s'kom lojt moti ko djem edhe për që tash, në qitë mu djem kena mori këthy, sepse pa tjetër duhet. Êshtë edhe mui i që si. E, a, bën e teleport, hajde, që tash jam orë dërën. Se shpejti djem ka me orë këthy edhe unë? Po, edhe blue ja ka me bo që si videos edhe plot senet ndryshme. Do bëjmë survival, do bëjmë që si, sida, po, do bëjmë gjesen. Po, shpresojmë se kena me bom u gloks. Ku mu gupe për sëri mobil? Hajde, shtype që tipi pra. Duat të gjejtë. Sepse unë ende nuk e di me thonë drejten ku duna me shku me bo një shpi. Okej, okay, besoj se s'ka lidhe ku në me bo. Vet ka me kondë knej blu. Knej nga përreth qësaj. Po. Të gjeta. Kje, qyre si po shkon djem, qyre si është u hedhë. Ok, ajde shkena nga kjo ana. Këtu dulli një baj... Oh, pas ka një portal. Me siguri që këtu djemë kena me bo. Që është kjo portal? Hajde, kjo portal mund është me shku në ferë. Mund është me shku në botën tjetër. Që edhe një kungu këtu. Mase që atje se të rrasim i një. Hajde. Mase që atje. Duna pa tjetër me bo qitë obsidian, për ku duna me i gjetë obsidianat? Nuk e kom i den. Oh, qyre, ko ka kejt me nether që si. Ok, ka me marra dhe që këto. Që vetëm të këto rruju, Glox. Hej, Glox, që e tuk e bo? Vetëm të këto rruju, mos i shkel. Sepse po mduke se... Po, digjesh. Po. Vetëm rruju, mos i shkel. Oh, chest. Oh, tjem, paska që si gold edhe kësi senesh, ka me marra që gjitha. Golden apple. Po edhe Golden Apple edhe... Hajde ku je... Glox, hajde një element, hajde që kërë... Ryu, mos ati, mos e kime dek. O, ndojnë. Qyre, hajde merë e qitë edhe vndoje që tash. A din me e vnu? Ashtu. Po më nëme. Qëtash e në regull. Kena edhe një shpat këtu me një knockback. Po, pas ka knockback. Me knockback. Sa bloka na duhet për me e bo portalin? Do të na duhet... Që, 1, 2, 3, 4. Besë se i kena, që e dy i kam qiktu edhe njo ka me e bo avash që ka me e bo një portal të vogël sepse... Që e ku janë edhe blokat tjera, të së një marshë? Duhet bëj një pikex iron. Për ku është këtë portal? Ose diamond më duket po bojt. Hajde që tash, që tash, hajde që tash, po ta marrë që qesin, që tash kena me shku me kërku pakës që si. A e morra crafting table dhe e morra, ben sigur. Ok, vendoja këtu për toke, vendoja crafting table. Pak më lërk, e, ashtu.
Shtash kam e të bo një pikex për ty edhe një pikex për mu. Që na pikexin, shtash shko, merë gur. Pase të shkojmë bashkë, një sekund. Sepse... gur janë mrena në tokë. Nuk janë najrë, besaj. Besoj se me një poshtë portale. Qek tu, këtu, po. Qek tu e kena shpellën gati. Edhe kol. Që edhe qimy, po. Duna me bo edhe një qësi prej guri njerë. Këta qimyri janë, këta që ndryshojnë? Po, ato merri qimyri edhe muna me bo drita me qëta. Po. Interesant. Tepër interesant, Minecrafti bon si di pëse se ke lujt ma para. Që hajde këne kam pak drita. Për e një likex për guri. Të mësë muna me vrapu sepse po majet ushtim, ka me ongër ushtim. Vetë rruju sepse ka zombje dhe kësisene, shveç rruju mos të amusin. Dike uri jo, ba. A ke ushtim? Jo, s'kam. Oke, këtu mbaron shpella, jo, ka lakne. Oke, nëjse. Hajde bëjmë pak mining qiknej, vete me marë pak zgur. Me bërë një pikex për guri? Me i pikex edhe një furnace, duna me i pjek edhe që këto mishat këtisin senet, sepse... Duhet ushqimet me i hangër. Duhet me i hangër ushqim si duhet. O, a ke ushqim ti? Jo, nuk kam. Ska iq, ska iq? Ska iq, lëvdes. Se ashtu nuk lune. O, po edhe nat. O, shit, tani duna me urryt që tasht. Ajde që tasht kam e marrë qit, kam e bo një pikex guri. Se vnazu edhe nata. O, la, mund të shpetojmë të gjim ushqim. E, pa e qa gjeta këtu? Qa gjeta ty? Qa janë duto, ujqa qenë? Kujeti, hajde ta bëni tipi gluox. O, ujqir, vrapo, vrapo. Sepse ti po t'vina, po jo. Jo, nuk nga bjen. Hajde, qtash, hajde, qiktu, hajde. Sepse nuk nga janë vërsut. Hajde qiktu, hajde qiktu, kush? Qesh e jetje, mor? Kush, mor, se po më treme dhe muve që tash. Po më treme dhe muq të asho o glok, shaj e të thamë. Ku e shaj njëri? O, blau, po vëdhe qëru, eee! O, është një skeleton, myte. Myte. Ede këtu. është një skeleton, myte, vete mu mos më bjerë. O. O, edhe zombi, kena edhe zombi. Vrap, o, sa, pas, ka që këtu. O, mu vra mua. A ke jetë shumë? Jo, një. O, po ashtu edhe ujku në ndihmon. Edhe ujku në ndihmon, mirë është. A kemi në ndon, e? Po, vetëm rruj mos dekish. Ti, ujku mu lishu mu. Po pse i ra e ujkët më? Po me ka pikon më, pikon. Erda. O, e myti, qëfar. Se kallë, bënë respawn. Tja, kjo ishte, ha? E myta. Oke, bënë respawn edhe qoma tipi prap. Se së është problem. Që ka me marrë qëto sene që këtu. Duket për nga pame që është një nuk. Po s'ke që me i bo. S'ke na që me i bo. Oke, qëtash na veç tuna me shku. Oke, erda, hajde këne. Hajde, dojpim, Hajde se unë t'japë, kur shkojnë a këtu si sena të sigur të këtu. Kur shkojnë a mrena të këshpela dhe këshpia mo. Se e bom edhe shpin që këtu. Kjo ka me konë shpia. Ne duesh e të bëjmë një shpi, po. Hajde që ma prap t'ipin që fëse s'munësh. Oh, në kanë ardhë në sulë, në shpi, mrena. Uh, tre që i sa të bëjmë. Oh, të mysë edhe mundë. Bravo. Shokën se do. Oke, ka me ongë një grunë dhe nebën, sepse gjendje është krejtë të keqe. Oke, ohë gjithëto seni i kom. Që është kjo grunën Apple Glam? Kjo tjepë fuqi dhe po ashtu tjepë në jetë. A kjo që? Ma shumë zemra. Cida? Ja, kjo tjetë. Që e mërë qitë këtu, një qest ka me vnu edhe të qest i mund ishme i marrë dhe ti se. Shu që unë ka me i vnu që këto në qest, oke, ti bëj njërë drut. Tu mund është me i po, është furë që ka me i fut këto copat e mishi që... Po, është tep... Po, këtë gjëra më pakëm, do t'i besi ti. Këmë mësu, avash. Oke, ka me i hek një që këto... Në regullë, këtë senet t'i kena. Një pikeksu, që këtu ke edhe pikeks edhe ekse dhe senet që ti moraj ke këtu. Të mrena, qafë se i donë. Që edhe pakës që si... Ushtimin e kom... Ku ishte ushtimi? Që dy... A duhet ushtim? Po, vla. Që e nabë. Na një copë një aftë e ke. Përsonte. Ta një bo majnin. Krabin. Shtash është... Në falimin dhejtë. Po. U me nëse është ka... Majnin e mo nuk po më pëlqen që kjo. Së po më pëlqen vendi që këtu. O, rruju se ka edhe që si ka. Qa ka? Merimanga dhe kësi senësh. Që këtë ne po vazhdo në ende. Oh, një kri për ka këtu. Oke, ka me eksplodu që ki. Që? Oho. Eksplodoj, pas s'na dha sen iq.
Nuk po nuk nuk ka shumë shpella, nuk është shpella e mirë kjo, me thon drejtën. Shpella e mirë kjo? Jo. Thjesht duna më shkoj më poshtë se më lart. Po. Duhesh më bë mining që si po. Më mirë kur janë të gatshme shpellat për shkak se çe, shembull këtu poshtë do të jemi në rregull. Okej, okay, kam cool. Nuk duna më lënë këtë scenë çatu. Po, duhet të ty. Hajde, tash. Kam më bë pak zdrit lux. Ej, ko, qymyra, ke qymyra? Çka janë qymyrat? Çka janë qymyrat? Kam më bë pak zdrit. O, oh, ai futa mrena këtu? Jo. Ok, kam e bomun që si. Kam e bomun drita, a kenë nevoj për drita ti? Që, na, glox. Nja dy drita i ke këtu. Me rrim, ore? Po. Hajde shta shkojna këtu posht. Po. Hajde glox se po mduhe, sepse nashta mundet me pas na i send. Hajde shtu glox, ma shpejt. Ja, ku erda? Hajde, këtu mrena me siguri ka diçka. Shri që duna mu rrit, vetë rrit pakës. Ok, hajde këtu ku jam unë. Ok, kam më kom pak zorë për me yp nalt, po nejse. Ok, kam e bo një rrugën shumë që... Më të ndërtojmë shkallë? Mundesh, mundesh, po skenat që tash me shkopi duhet, shumë shkopi duhet. Ok, kam me hek qit. Që tash muna me yp direkt nalt. Ok, me bloka. Hajde që tash njerë këtu, vetëm rruju bloks mos na mysin. Ok, paska një ujë. Po, paska ujë varë tu. Wow, edhe ujë varë. Hajde, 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 hajde. Po, edhe mrena shpo. Wow. Ka plët sene që diqme. Po nejse. Qe këtu po Maroka, s'pas ka sene që këtu. Hajde njerë të kena me bo një mining që si. Nashta gjim mrena kënej. Nej, kush e mërvesh. Nej sen, nej blok të mirë. Sepse edhe Irona, nuk të duhet Irona pa tjetër sepse që si... Besë se Irona nuk ka shumë... Ironat janë... Hekur, janë hekur, po. Për të bërë më të fort. Më të fëqishme i bënë senet, po. Dhe më thonë është Ironi, pasaj vjen Diamond. Fakt, janë edhe Gold, po Ironi është... Ska edhe një tjetër? Ka edhe Wither, nuk edhe që si me Nether. Po, Netherite edhe si senet. Okej. Nuk... Kjo pa mos, shko direkt të ekspertat. Duhet avash me dru njerë. Oh, qymir. Ja, këtu qymir. E, rrë. Pas qymirit mund të vje edhe Irani. Besoju. Dasha duhet shkesh më fkerë. Po, merë pashu, merë edhe eksperienca kur merë që si. Eksperienca, po qka shërpim për da? Sa gjatë kem mbjetu, janë eksperienca, këto? Sa gjatë mbjeton. Qëtash unë jam 3-shi, ti e 0. Si skor? Po, si skor. Pas ka plot që mirë këtu, sa që muna me bot drita pa problem. Që, mi aftishin. Okej, okay. Qëtash duna mu këthy sepse s'ka sen që këtu, qa duna me bo është, duna me bo ha ende mining. Okej, okay, ka që mirë këtu ma shumë. Që mirë. Ka me marron sepse kena që mirë, po. Okej, okay, merë e ti glok sa to. Po, pas ka mo vëlla. Po, hajde shkena njerën. Hajde shkena njerën, ajron. Pas ka Iron këtu edhe ne djem nuk e kena këtyr. Po ashtu po u bo edhe dit për jashtë. Po që kjo është Iron, veç rrë prit. Ka me hekune me qësi. Me kësi qësi të grup. Po sa pas ka djem që këtu e kena pas. Mund që këtu edhe nuk e kena pa. Ta shi edhe pasha mu. Me ndoj se njafë. A ka mo, merë. Dhe të mundet kjo me dru. Nuk jam i sigur. A e merë me. Jo. Se merë, hek mos e u pe kotë. Nuk e merr me qësi. Si të bëj si ty? Me gur. E unë du t'a bëj një sese. Hajde qëta shkene njërë nalt. Hajde shkene njërë nalt. Vetë rrujë njërë dhej pak bloka. Ke bloka për me ju? Pase shtype tipi ke mu. A, më bla. Tyre ka është bo edhe dit. Qëta shkena me përfundu qitjem. Ka me bëmu një pikex që tash, po edhe portalin kena me përfundu direkt djem që tash. Poshtë është crafting table deri poshtë e kena lënë. Ska lidhe, ka me bëmu një tjetër këtu. Ta kemi sa ma afër, ta kemi edhe për jashtë po. Dhe mena. Që si, up, duna me i pjek njërë. Duhet njërë ti pjekim. Okej, okay, kam i shku me okay, që e kena marrun që tash që këto prej Ironi. Ka me bëmu edhe që tash direkt kena me shku me poshtu edhe mora edhe qit fire charge për shkak se nuk e dija. Nuk jam i sigur blue a... A edhe unë nuk mendoj se mundesh po... Kena me provu njerë. Kena me provu njerë. Okej, nuk i dija muna me marë qitë me qësi. Po më tukët se jo, duhet me pas me diamond, hë? Me diamond është... E merë, po më tukët se po thyjet ketë. Kena me provu njerë.
të kena me provu dhe. Shkon ma gjatë, po me e merë. A me Diamond shkon ma shpejt. Me e ma. Së di, kom arru krejt regullat e Minecraftit, me thonë drejtën, s'kom lyt. Na duhet dhe një afko. Po të rikthi. Po. Vla, si bëhet spata? Nuk po merret, po ndërbet, apo merret. Së du të vendosë. Merret, a? Jo, vla, gabim këpë. Smart, ja. Shumë gjatë. Okej, okay, duna me marrë një diamond, duna me jet, okej. Okay. Oh, diamond. Po. Oh, paska një spider këtu, një që si meri mange. Hajde vërë, shtupë. Nuk një ditëm. Okej. Okay. Fire charge. Okej, okay, na duhet vetëm dy bloka të obsidianit djem. Një, dy, edhe kena me bo një portal, po një portal vogël që si. Për, sa për me hyjt pluk. Edhe ta na... A ke ushtim, a ke ushtim? Na, na ushtim. Jo, nuk kam, ma. Na. Edhe unë s'kam shumë, po nejse, hajde të shtash. Ok, hajde të shtash, dhejmë këna me bom mining, kam me shku poshtë, vetëm poshtë që si, edhe fillojna prej këtu në ashta. Ok, hajde shkër në poshtë. Ti bën një, jo këtu të mu, që e të bërë, jo të ke mu. Ti do me thonë bën një grob tjetër këne, e unë këne. Hajde shtash shkër në direkt poshtë, edhe ku dalim. Ok, kam me ignu mund edhe një torç tu, edhe kam me shku të poshtë, jem të shku vetëm poshtë. Oshte e mi zonë, be, oshte e mi zonë, oshte e mi zonë, oshte e mi zonë, oshte e mi zonë. Ku jam unë këtu, që ku jam unë që këtu? Edhe unë, oh, pas ka shptu mund. Ok, duhe me shku poshtë, po me sa duket, me sa duket jena këtu në shpel, ok, prit pakës. Oh, pas ka lava që këtu. Oh, një iron. Ok, e thuj tastaturët. Hajde, bënë ti pite une, se këtu ka... Oh, pas ka një shtrik, hajde ma shpet, kena me myt. Hajde. Qyri, jako shtrika, e përshet. Jako shtja. Vetëm rryu se mos na mys. Ok. Ti shkoj për latrit. Jo se ka me na myt. Që kjo me helmet, shtash rryu. Hajde. Vetëm hidhje dhe bjeri që si. Oh, vla, jo a qafër. Myte. Oh, mu thyë dhe kjo. Oh, bravo. A të helmoj? Jo, në regull jam. Jo, unë jam në regull. E, që është kjo? Oh, diamonds. Kjo këtu? Cila? Ja kjo këtu, vëlla. Ja, këtë s'pëna duen që ata. Unë kam i marrë së diamondat. Po, diem, man, fund, diamond, kena. Lapis, lazuli. Qa kjo, vëlla? A lapis janë ata për me i bo që si. Plus edhe iron, diamond. Plus edhe iron. Ok, hajde e merë që këto ti. Hajde. Sepse i morra gjitha unë. Okej, pas ka plot iron atje. Një shpell qeq, për qësi shpell unë pëthoja. Sa, ta ma për pikexin ke? Po. Tret për du. E mu blu. Për pikex po, kam. Oh, po ashtu, po, të shtash duna me bo edhe atë sarova, krejt. Kena me bo mund portalin për me shku të ka e tjetra. Okej, hajde shkën. Djem, qyre, qfar, diamond, wow, edhe iron. Hajde këtu plok se kena plot sene për me bo. Hajde, kam e marron që diamondit, o paska 2, 3, 4, s'ka. Se nuk jam për me diamond. Okej, merre ti që ta ironin edhe kena me u shku direkt nalt. Hajde, qëtash unë kam e shku lart, direkt ati nether, ti bëna teleport nalt. Okej, që kena ardh nalt, është bë për sëri nalt, po kena 5 diamond. Hajde, kuj ti intereson për natën, kur kena 5 diamond që këtu, hëp. Hajde që tash dhejmë kena me bot direkt, po vetë se flint edhe në stil dhe të nga duhet. Qfar, ende nuk muna me i marrë? Jo, mund është me i marrë, po shumë zorë me i marrë. Okej, kena, oh, po, po. Okej. Se kam arru qëta. Flint e stil dhe të, ku do shkësh? Në ndeshe duhet marrë, në ndeshe është kjo mjaftushme. Po, besë se është mjaftushme. Duke të kërkuar, po këtu po shatë disa zombi. Po hajde të mu, se do të mishë. Bëjo tipi. Qekosh. Edhe të këtë është zorë. Okej, dy bloka, kom pas bot dy bloka që këtu. Okej, besi se janë mjaftë. Që një, dy, edhe qëta është... Ej... Qëfar... Nuk e kena bë, sigur të se... Do shta dhe... Duna flint në stil me bë, me siguri. Ose është dash... Do shta me padojt edhe jo. Ajo ana. Po kjo qa është kjo, më se këptaj. Ok, që u shiu. Ok, kena me gjithë një flit në stil, po kena zombi, kena me problem që këtu, po unë kam e mirë një që zombin. Po vlo, unë nuk mund të ta rri, sepse po ditë nga... Kujeti? Unë nuk këtu. Ska gali, mirë. Kërve nga jashtë. Ok, ja, që këto kam e mirë që shu që mos ditë jemi mo. Okej, okay, po kena me lonë për epizodin tjetër. Ky kam e konë djem epizodi i parë. Hajde vlogs, kuje. Te i përshëndesim që tashtë.
Ok, Diem, qëtu kena me përfundu epizodin e par, edhe me sa duke, Diem, kena po plot sene për epizodin e par, qyre po mbi bloksi. Mendoj se në epizodin 2 të Diem edhe unë? Po, në epizodin e 2 kena përsëri kam e kohën me po, edhe po ashtu Diem në epizodin e 2, në epizodin e 2 të Diem, kam e kohën, besoj se kam e kohën epizodin e 2 të kanali Gloksi. Okay. Që Diem, duni me shku me bo subscribe Gloksi edhe po ashtu me nisni... YouTube kanal. Nuk e di se qysh ka me nis, po qyre. Më falni dhe për pjesën e parë, si që ken edhe emocion dhe emocion dhe së krej mi do. Po, e vërtet, e vërtet. Se... E ka experience të parë, dhe më që po, shpesom se ka me kohën të e për mirë. Shpeset me mirë kuponi. Uj, ku po e mytë që të skeletonin. Hajde, u kena me mytë të dy. Hajde. Hajde ta mishisht. Që e mytë. Bravo, e kë. Po pse, uj, ku me mu ishtë orë qenë. Unë si jam e ty. Ok, Diem, shihemi Diem në epizodin 2. Paqe. Paqe.